plus. Se di vla, shkaj një gjyri 5 të bërë. A përta njëri asë... Po ti kalëzëm qmimin, apo më kalëzëm qmimin sotë shumë. Se e kam, që dy e. Asë shakan. A qmimin, njëri se 5, ama 4 të bërë. Asë shakan. A i gari, a i ka një limit e natë. E a i gari, a i ka një limit. I e djali madh, i e djali madh, i e i pjekur. Mendoj e pak një gjë pare se ta bësh edhe që ka që. Kina po... Jo, e lu të flasë, mu të flasë diçka të pa, mu të fise, shpër për fise, se zhishme, a bëmë me, me, që është ki me? Pse s'më të gjo njërë, ma, po vetëm mu të me të gjutje? Një kafe turke, sa fëllë? Hanje, pra, tani, hanje, që shtu po jeme mamin takë, ti dhe shofir. Jo, ma e të po, unë i kam me zdi, që shtu po jeme mamin takë, që shtu po jeme mamin takë, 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 se shoqë. Dhe mami s'më vjen hiç mirë fare që mami jo ti jam mami jo. Nuk je as do të jesh edhe kaç. Ore jam mami jo, tre jam mami jo, pse më vjen mami ta çaj të diskutojmë këtë mavet bash. Ku çaj të diskutojmë? Çaj të diskutojmë mavet bash për mamin. Ja, borë se dragi, borë. Kodër bikë. Më le harati. Dhe e kur të pranosh jam mami jot, nëse dhe po dalë një pëjë pak vrapë, së shë problem. Dhe e kësha mami jot që po hecën t'i o zotë. Dhe e kësha mami jot, ej, bëj gjira prapë, hecë. Këtëu. Hecë rëtëlo, dhe i zë gjira tjera. Hecë, hecë. Jo, jo, vazhdo, vazhdo, ndi, hajtë. E mami, në tatë të dirë pasë. Shka, ki puna të më... Nuk e për t'ullë, t'u hecë, vazhdo, hecë akumë. Ise nuk jam mirë fare. Pse? Mirë, ike vlatë, që co ma? Të të mbyllë është derë, të mbyllë mami? Mirë. O, vës madën nga mbra palë. Edhe një gojë, dhe? I. Ha po do buko, mam? Ta bëj mami flinë tani, ti ta ngropë shpet e shpet, edhe ta hamë të... A din që a du për momentin një më du, qaq? Më, hajde të banjo! Hajde të banjo! Hajde banjo, hajde banjo! Hajde, hajde, hajde banjo, doje mëndi! Hajde ta japë mami të banjo, jo shife, shife! Mami ta japë atë mëndi, banjo dhe ta këqyre! Pri, më lera... Hec, hec, hec! Mami, hajde, qësht të cilësht do të cilë me dhënë ty? Hajde. Do të futë në burgë, me se zduroj të... Do të futë është në burgë, mam? Po. Ani, mam. Që tu e ki? Hajde, dire, besë se e di se kush jam të shpia. Besë se e di kush jam. O, më lera hatë. Besë se e di kush jam të shpia. Më lera hatë jam të tonë. Besë se e di, në që se futë është në këtë burgë, nuk delë për një 10 minuta që rekore. Më lera hatë. Mos bëjmë gjese si fmi dhe burg nuk vudesh këtu.